me marrë me lidh komplet aktivitetin edhe punën e LDK-s për marrë edhe fushatat edhe punën për kretë me fitu Prishtinën, veç pëse me marrë me qeshtin e togave të Badovët edhe atje, kjo të regon si kur ka edhe ndosja kur e ngrit këtë do kauza kretë këtë edhe me fillu me ba fushat me to. Me ngrit një kauza edhe me dalë me umajt ma sajna. Se fatë këtë sësh nuk është që për DK-ja në këtë rast edhe parti tjera ndoshta nuk është që po kanë diçka me umarë me ta edhe me dalë me u tregu, me u shfaqë. Edhe njerë më unë thash po konsideroj që më shumë është shfaqje, se sa që ka diçka reale, në fakt ka ato ka reale, sepse ato gjykata me këtë nuk e nali, edhe ajo do të vërtetohet dhe ajo do të shihet me kohën. Por kjo më shumë është prej anës së PDK-s, me dalë edhe me shfaq veten dhe me pa veten. Edhe njerë duhet me u kthy. Tokat, nuk mundemi me vlerësu na prej këtuet, a janë djerina, a nuk janë djerina, sepse për çatokën që atje në Badovs, këtu është fol me një kohë shumë gatë. Dhe madje është pat shpallë nëpër këtë studio tona si toka më e rëndësishme e Prishtinës. Dhe tash për një herë na u bë djerin. Vlerësimin e këtyre i bën ministria këtyre tokave. Nuk i bën vetëm komuna. Ato vlerësohen. Janë ekspertët, janë të gjithë i bëjnë ekspertët. Po nëse edhe vetë vendosja, edhe LDK-ja, ku kanë bërë bashkë dhe i pas kanë interesat e krejt shtetit, ku kanë vendosë të qaj e qështja e tokës më atos, hajtë të shkojnë atë këshurume dhe pak ma shumë nështë atë qka kanë ta. Dhe të këthejme dhe njerë përdu me u këthy të shkarkimi i zonjës sa aty u në kryetarës. Nuk është shkarku edhe bashkë, tash, a i ka mujtë me marë si arsye dhe këto qarjet politike që i kanë, po edhe zonja sa aty u nuk është... Nuk është i notit, i shkatë. Kujna? Nuk e njo. Apo të kanë bërë në rëzë? Jo, nuk e njo live. Të për të kështë të embrojt. Asë nuk unë kanë bërë, asë nuk e njo, asë nuk e këmë taku, asë nuk unë kanë bërë në rëzë, po është interesant me i po, se projekte Smart City nuk është kërkund të heqë. Nuk për jokë zonë, najë suksesit të gruas, zona. Po njështë po flasë, nuk e kanë shkarku pëse është gru, por shkarku si në nënkryetare, këtës kemi që kanë me mbrojt një gru se mos me mbrojt, e para e dyta zonjën sa që unë vetë e kanë përkra kër është bënë nënkryetare, kër është bënë nënkryetare, kështu që nuk ka të bëjmë ato. Po projekti Smart City, ku është që është njësë në Prishtinë? Ku është, në cilat faza është, nuk është kërkund, është totali dështumë. Donacioni Western Balkan Investment, të cilat kanë bëjnë me 30 milion. Hajtë, ledzo, pak ledzo. Vetëm ku është, po normal për ledzoj, sepse nuk ka marrë me folë për menshë dhe me folë për kauzat e kotat të cilat në dzerni për me qitë krytë të najtë. Sepse nuk mundeni me umarë, me i dalë për bala vetë vendosës me asë një kauzë, zonë, kisha kuptu, kuptaj që e mbron ledzo kënë se na e dim sekretin publik, a vedim, po menoj që nuk o ndërë shumë mbron diçka që së mbron. Cilin sekret publik, zonja? Nuk mbron, diçka që edhe si analiste në emision publik. Unë e flasë dhe imbroj pikpanit e mija. Po ka uzen që më sëmbroj sana që sëmbrohën. Sekreti publik ma të rego. Cilë është sekreti publik? Jo sa bërë një mirë. Jo, bëjë sa bërë një akusat të rego. Si e me mbo pritje ti mu. Jo, jam mbo pritje. Jo, jam analiste këto. Ti ke ardhë më safire. Ti analiste, po ju moderator. Unë jam analiste dhe unë bëj pytje. Sepse kjo të avonin është pra analiste dhe bëj e dim sekretin publik, të rëgoj cilë e sekretin publik. E din, krejt, s'ka me ujë me folë në stane që dihen. Të këthejmë edhe të qështë atë parimit të BDK-s për shkembimin e tokave. Po e dim na që ka bo për BDK-a më shkembim tokave gjithande e Kosovës. Dhe për njëherë na u bo Badovësi shajt dhe këta vejnë këthy. Edhe ta shkëtajnë këthy në qështët parimore. Shumë letë më shvendus tokë në këtë tjetër. Të cilat nuk mundën me dalë me gjana tjera. Qështja dhe Badovësit, edhe shkëmbimit tokave. Unë më ndëj që duhet me u ba një kritik edhe me u ba sakë se që ka pëndodhë. Duhet me u marë sirizisht me këtë qështje. Unë me dalë edhe me njësë fushata këtë në këtë që shka njësë shpesherë si cilat partinë Kosovë. Kështu që nuk mundën me thonë që e kam bë vetëm për këtë qështje. Nuk mundën me dalë me thonë që përbarim rama e kalan në Londrën dhe ka ardhur vetëm të merët me qështje në Badovësit. Si cilë arkitekt? Ka mujtë marrë me milion të borësit veda që i ka deklaru që i ka në Londrën. Këtë janë akuza. Qështë i vërgëtanë të to? Pse bëni akuzat të cilat nuk mundin e me vërgëtu? Nëse është kështo? Pse nuk i me... A edini ku janë? Si lokaciona, a edini ku janë? Dhe me thonë është zona ku është gjykat, po. Ku është gjykata, ku është presidenca të planifikume, faliminderi shumë, a edini ku është atë plus që reziku është, që në atë zonë kalon edhe unaza e jashtë me qyteti, do më thonë kimi dhonë pronë publike një privati, dhe në momentin që vjen ndërtimi unazës, kimi ashtë prënsua peqat një copë pronës publike, apo më kuptani për shkami të volë? Nuk është sa një vogël për shkak se 20 hektarë, ku marohen banesa, mund me konë skandali i dekadës.
Nëse një komunë jep dy biznesmenave që në meq të kryetarit, mi a dhënë 20 hektar komunën Arubanesa, më shkiru konsideru në aspektin e prunave skandali i dekadës. Po, nëse kjo i duke sendi vogël zonës dhe regullimit. Se është në dokumenta zona 20 hektarë, dhe më thonë në këmbimi 8 hektarëve të... Në krejt vendimet që i kitë komunës. 8 hektarëve që i marrin prej biznismenve komuna, i merë 8 edhe i jep 20, dhe më thonë edhe në disproporcion është ti për i madhe. Dhe më thonë në pas marrë 20 me 20, po... Jo, ka disproporcion, adin që fa rastim në të me pas. Kur ti kitë tokë, 8 hektarë, në zonën... Po, nëse është marrë në jashtë, nëse so... Dhe ajo zoni duhet për interes publik komunës. Dhe të japë ty nështë ta 3 herë, ose 4 herë ma shumë... Varsisht për i vlerës. Në një hapsir jashtë, në varsisht nga vlera... Kushe përcaftën? Rëndësin? Jo, në moment... Kej mbetet asamblejës. Jo, dhe një ministri, mas parë jo një dokument zhvillimori komunës, që është kushtetuta e komunës, plani zhvillimor komunal. Po dhe ministri e ka vlerësimet e... Plani zhvillimor komunal është vizioni i cili e përcakton shfrytëzimin e sipërfaqeve të tokës në 10 vjetë shi në arshëm. Nuk është e domosdoshme ajo vija e zonës urbani kur përcaktuat që mbushët me ndërtim. Po është tokë potenciali për ndërtim. Se për shemull, nëse ka arë një kërkesë, me ndru një tokë, pra ta është për ikim badovësë, po flasim parimesh, pra, vetëm për pak. Kush e vlerëson, për shemull, që tokë, nëse i ke 2 hektarë, për shemull, pse ti japin për shemull 7 knej? Pra, që shbohet që ky vlerësimi? E para, qëllimi i ekspropriimit ose i inkambimit. Para komuna duhet me qitë, me bu procedurën që lidhet me njënin për kompenzim ose për shpronësim, varsisht cilin proces e përdor dhe cilin legje përdor. Asambleja, jo, vetëm një diçka përdu me saru, se tash ju i dini procedurën më mirë. Kërkesa shkon në komunë. Ministeri e Financave. Jo, kërkesa shkon në komunë. Asambleisat thjesht e votojnë një dokument, apo vendoset aty? Jo, apo vendoset diku tjetër? Nëse ku? Kërkesa shkon komunë, komuna e qënë në ministri. Dhe ajo në shkun 3 ministri, edhe në ministrin e mjedisit dhe planifikimit, sepse ajo është përgjithse për dritën e gjelbër për planet zhvillimit komunal, edhe ke ministria pushtetit lokal. Kë vendim, para se më shëndru në vendim të asambles, ka shku në përket këto ministri, cilat e kanë po këto, dhe kanë thonë okej, kanë thonë përqime. Po, veç apo menën që i kanë këqyrë planet zhvillimore këto, ministria e pushtetit lokala, jo. Po normalisht do është, po është do është. Nëse i meri lezën këto vendimet e ministrive, habit është ka lezën. Për shamull një vendim, ti referohet ligjit 139, që është ligjit për shpronësim, ose amandamentimit të ligji, do me thonë që është bu përshkak të pak ose atisari në vitin 2012, ku hynë edhe pronat e kishave ortodoxe dhe pronat e tjera trashëgimore që kanë tjetër tretman, do me thonë që është ligjit 205. 03L205. Se vëllëzën zonja Hoxha. To janë shënime që unë i kom... Edhe në kom shënime. Edhe në kom shënime. Kështu që kjo është e para. E dyta, pavarësisht ministria që jep, ministria e vlerësimin veç për tokën kuptimin e kostës, mundet me dhoni shmem. Qushe përcaktoni, leo... Leo, në dëmëzurë një pjesë, prej 20 hektarë, dëmëzurë një pjesë, nuk është në specifikuar në cëva pjesë. Jo, jashtë ka lirë, ligji për tokën ndërshlimore, nëse zona... Ta kemi të qartë, është debat publik për këto s'ka pasë, që paktën që pa u doshë në pasë. Se me 26 në marë vendimin në asamblej, janë arë shpejt e shpejt dokumentet janë kry, s'ka pasë ishtë debat publik. Qytetarë dhe Prishtinës nuk kanë ditë shka ka ndrohet. Ato dokumente nuk dinë mi lezu asë një planer urban. Sepse katastri ka shifra tjera, dhe me thonë, numrat e pronave, pjesat e katastri në komplet, ka riparcelizime, dhe interesi publik nuk shumë kërkon. Qatë epitetin që ka posë kontrabandim, se u dosh me më shefi publikut që ka pëndron. Nëse kryetori është menon që e ka shumë drejt me ndru edhe i arrit vlerën komunës.